kishin mirë me kalu me një storie tjetër, storie ke përgatitur prej Endritit, se çka ka bo Endritin këtë storie edhe për çka bo fjallin, ndjekim në vazhdim. Monumentet kulturore e historike janë shumë të rëndësishme për identitetin e një kombi, por edhe për ta parë se si është zhvilluar jeta vite më parë. E një ndër to është edhe shtëpia e Zekeria Abdullahut në qytetin e Gjilanit. Ky monument është i kategorisë arkitekturore me ndikim nga Fryma Osmani. Ajo gjendet në zonën e vjetër të qytetit dhe sipas përcaktimit të bërë nga Planit General Urban i Gjilanit i vitit 1980, sot paraqet një nga vlerat e rralla të shtëpive qytetore të shekullit të 19. Fillimisht, kjo shtëpi u përdor më shumë në forma administrative për të bërë më vonë banueshme. Shtëpia e Zekeria Abdullahut është ndërtuar pra në shekullin 19, ku thopari ka qenë një shtëpi ku ka banu Kajmekami i Gjilanit, ma pas në vitet e më vanshme ka banuan, ka qenë pronesh e Kadiu të Gjilanit. Më vonë do më thonë shtëpia ka kalu tek Kadiu i qytetit të Gjilanit, ndërsa më pas tek prindi i Zekeria Abdullahut, Bajram Abdullahu. Bajram Abdullahu besohet se këtë shtëpi pra ka blerë të vitit 1968, dhe prea asaj kohë janë edhe pronar të shtëpisë. Pas pushtimit të Kosovës nga Serbia më 1912, shtëpia ishte uzurpuar nga një familje serbe. Siç e mbante mend edhe Zekeria Abdullahu, që është shoqëruar nga dy oda në fillim të oborrit, në njërën kajmëkomi prisë fqinjet, ndërsa në tjetër në mësafer të largë. Përsa i përket shtëpisë, shtëpia ka një arkitektur mjaft të veçant dhe mund të themi me plot fjallën se është një randër shtëpit më unike dhe më të veçanta, jo vetëm në Gjilan, por edhe më gjerë. Shtëpia e Zekeria Abdullahut ka katin e parë dhe katin e dytë. Ajo ka gjysë më katin përdhes dhe katin sipër, në përdhes ka një koridor dhe dy dhoma anash. Dhomat përdoren për ndajt të familjes, ndërsa dritaret janë originale dhe dera a dhomës paraqesin një pun të mirë me dru, më sakt një drug dhendje me shije. Shtëpia e Zekeria Abdullahut ka një është ndërtuar pra me qërpeq, ndërsa katet janë me hatula. Përsa i përket dekorimit të shtëpijës, në cilën do më thonë edhe shquhet mjaft lartë dhe është e veçantë kjo shtëpi, ka shumë dekore, piktura, të cilat do më thonë i kanë rezistu gjatë gjithë kësaj periudhe dhe nuk kanë mësu asnjëherë asnjë ndryshim. Fasadën cilën do më thonë ka kjo shtëpi, pastaj pikturat cilat janë të vizatuara në përmure, pastaj kemi edhe dyert, dritaret, janë vlera me të vërtet të rralla për trashëgiminë kulturore, cilat do më thonë edhe paraqesin jetesën në vazhdim, do më thonë, të periudhës osmane edhe në vazhdimësi. Shtëpia Zekeria Abdullahut është e banueshme ende dhe është e hapur për vizitorët, teksa është në mbrojtje të përkohshme nga qendra rajonale për trashëgimi kulturore.